Tema tjetër e radhës është prevenimi i infeksioneve hospitalore. Zhvillimi i infeksioneve hospitaliere. Moshat më të prekura, individët më të prekur janë të moshuarit, gratë shtatzëna, të përstalindurit, të paralizuarit, diabetikët, të operuarit, personat me kancer edhe ato persona që janë me imunodeficiencë. Zonat që janë më të predispozuar ndaj këtyre infeksioneve hospitaliere janë sallat operatore, reanimacioni, dhomat e lindjes, infermierisë, zona qendrore furnizimit e të tjerë. Kush janë shkaqet e zhvillimit të këtyre infeksioneve hospitaliere? Mbi popullimi i spitaleve, përdorimi pa kriter i antibiotikëve. Punëtorët e shëndetësisë shfaqin pakujdesi në teknikat aseptike. Aseptia përfshin masat paraprake për të parandaluar transferimin e mikroorganizmit patogjen nga një person tek një tjetër në rrugë direkte apo indirekte. Qëndrimi i tepërt në spital mbi përdorimi i agjentëve antiinflamator dhe imunodepresiv, si dhe moskuptimi i efektivitetit të antibiotikut, të gjitha këto janë shkaqet kryesore që bëjnë të mundur zhvillimin e infeksionit në mjediset hospitaliere. Kush janë masat e parandalimit të tyre? Aseptia mjekësore bën të mundur largimin e organizmave tranzit nga lëkura, redukton numrin e florës mikrobiale rezidente, duke pënguar rrimë këmbjen e tyre dhe krijon një sipërfaqe sterile që vepron si një barierë mes kësaj zone dhe çdo burimi të mundshëm kontaminimi. Aseptia në ushqim dhe në enë. Këtu përmendim lloje të stafilokokut, Clostridium botulinum, Salmonella, Shigella, Pseudomonas, këto janë lloje të cilat infektojnë ose vendosen pikërisht në ushqim. Çfarë kërkohet? Kërkohet një higjienë në përgatitjen e ushqimit, të kemi parasysh larjen e duar para përgatitjes dhe përdorimi i veshjes së kushinës, përdorimi i ushqimit të freskët, larja e enëve të gatimit, ruajtja e ushqime në frigorifer, ekzaminime periodike shëndetësore për punëtorët e kuzhinës. Larja e duarve para çdo kontakti me çdo pacient është shumë e rëndësishme. Në këtë mënyrë ne parandalojmë mundësitë e përhapjes së infeksioneve dhe në këtë mënyrë shpëtojmë jetë. Aseptia në fëmijët. Fëmijët janë artikuj që mund të transmetojnë mikrobe duke përjashtuar ushqimin. Për çdo pacient duhet të ketë pajisje personale, veshje personale, veshje të krevatit, termometer apo dhe banjo private të tjerë. Dezinfektimi çdo pajisje pas përdorimit të saj, përdorimi i emballazheve për mbetje dhe depo të veçanta për to, si dhe ajrose e kujdesshme e dhomës. Izolimi i pacientëve. Kush janë pacientët që duhet të merren masa për të izoluar? Janë bebet premature, janë pacientët që kanë bërë transplant, pacientët që trajtohen me terapi rrezatuese apo ato që trajtohen për djegje të rënda. Duhet të ketë parasysh të ketë një izolim i veçantë i burimit të infeksionit, pra pacientët me sëmundje ngjitëse duhet të kenë një izolim të veçantë. Në çdo lloj izolimi të përdoren patjetër bluzat, maskat dhe të ketë higjienë të lartë në duar, çdo pajisje ndodhi të sterilizohet në autoklav ose me dezinfektant. Në këtë mënyrë parandalohet përhapja tek individ të tjerë e mikroorganizma patogjen dhe po ashtu mbrohen këta pacient nga mikroorganizma të tjerë patogjen që janë në qarkullim. Aseptia kirurgjikale. Kjo asepti parandalon futjen e mikroorganizma patogjen në indet e thella të trupit. Për këtë është rëndësishme mbajtja sterile ambientit, duke përfshirë muret, dyshemen dhe gjitha objekteve duhen të gjitha objektet të autoklavohen ose të dezinfektohen plotësisht, si dhe të ketë një erose të veçantë. Për këto në fillim sterilizohet me sapun dhe dezinfektues zona ku do të bëhet ndërhyrja kirurgjikale dhe zona për asaj. Stafi mjekësor pajiset me bluza, doreza, kapele, maska sterile. Mirëmbajtja kushteve aseptike do të ketë një mirëmbajtje në nivel institucioni, të ketë bashkëpunim të personelit me laboratorin e mikrobiologjisë dhe me komunitetin, edhe në këtë mënyrë realizojmë një mjedis të pastër për mirëmbajtjen e shëndetit.